5 produkte që nuk skadojnë asnjëherë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Mund të qëndrojnë prej vitesh në dollapin tuaj dhe sërish mund t'i konsumoni. Cilat janë 5 nga produktet kryesore që nuk njohin datë skadence? Kripa. Në fakt është një mineral dhe jo një produkt për këtë arsye edhe nuk prishet, gjithmonë nëse qëndron larg lagështirës, shkruan L. Uthulla. Uthulla gjithashtu nuk njeh datë skadence, por për të mbijetuar duhet t'i plotësoni disa kushte. Vendoseni në një enë qelqi, larg dritës dhe të ngrohtës. Qumështi pluhur. Qumështi pluhur i përpunuar mund të ruhet për një kohë të gjatë dhe mbeten të pandryshuara velerat e tij ushqimore. Orizi. Nëse ruhet në një vend të sigurt, larg insekteve, produkti nuk njeh datë skadence. Likeret e ndryshme. Ato nuk skadojnë për shkak të përbërjes së alkoolit. Në këtë mënyrë bakteret shkatëruese i qëndrojnë.